Lash tutorial. Për krejt juve që nuk doni me shpenzu kohë çdo ditë të lyqër pik para se me dal, po doni me kon gati edhe mi pas qërpik gati. Hajde t'ju tregoj qysh me i ngji qërpik që ju rrin rreth një javë, ma shumë se një javë nuk ja u kisha rekomandu. Jem të e përdor qit set prej Veyes Beauty, e kom porosit në Amazon, diku nja 31 euro u kon. Mas pari i ktheni qërpikt, e marrim lash bond, i çojmë qërpik qështu me dorë dhe e qisim lepakun ku dojna me i ngji qërpik. Është me rëndësi lepakun me qit veç te rraja e qërpiktve, po jo me prek lëkurën, se ju pengon masanej. Merr fijet e qërpikëve dhe shkon të i ngjit njëna mas tjetrës, ku ku shumë të këshyr me këtë sy. Në fund i shtyp me pincet pak për nalt që me i siguru mos me lëviz. Vazhdojna me seal, e aplikon ku i ke ngjit qërpikt për me e siguru lepakun. Edhe bam bum, i ke qërpik gati, veç kështu në po mirë po duken edhe shumë shumë natyral. Njëjtën e bën edhe me anën tjetër, edhe që rezultati. E rëndësishme është gjatë procesit me shku kadal kadale, mos me bo panik, edhe nëse diku nuk të kapet qërpiku mirë, veç e largon edhe në gjet apet. Tregomni nëse i provoni, e deri herën tjetër, bye!